Një aktivitet e zhvilluar këtë diel në Shkodër me rastin e 130 vjetorit të lindjes Hafiz Mirtaza Vuci. Me këtë rast u zhvillua edhe një temë shkencore mbi Haxhillëkun e shqiptarëve nga Shkodra në Mekë. Është 130 vjetori i lindjes së Hafiz Mirtaza Vucit, qytetar nerit i Shkodrës dhe 100 figurë të shkura të kulturës islame në 100 vjetorin e pavarësisë që është bë. Dhe u vendosa që të bëjë edhe një temë shkencore mbi Haxhillëkun e shqiptarve, në veçanti vilajeti Korç i Kosovës dhe i Shkodrës, nga Shkodra deri në Mekë. Ky Haxhillëk, i cili është historik, ka filluar në fillimin e shekullit 16, e ka marrur në vitin 1936, ka një histori të lashtë sepse populli i Shkodrës ka përcjell në mënyrë soleme haxhit, jo vetëm të Kosovës, por edhe të Shkodrës, por me një ceremoni popullore. Ajo është bën pas 10 vjetër tek xhamia Kullukhanës e xhami tjera. Në këtë ambient të Kullukhanës ka qenë baba im, imam Hafiz Mirtaza Vuci për 35 vjetë. Këmë të shtyvi edhe mund që të kombinoj këtë dy data, pra i 130 vjetori linjes me një përvjetor të madhë të Haxhillëkut. Mu më interesën që në Shkodër, kjo njare e madhe kulturore, të bëhet e vleshme edhe për turizm, sepse është i vetëmi vend balkanik, Shkodra, qyteti, që janë nisur haxhilerët, të përcjellëm rrëdhë skalas Farzafa me ceremonit të male. Në këtë takim merrnin pjesë persona që kanë kryer me par haxhin, një nga rritet e besimit islam.